Ju përshëndes të gjithëve nga ekrani apo të News, unë jam Kassandra Pali, mi së bashku me edicionin e mesditës për gjitha zhvillimet kryesore të deritanishme, do ndalim më njëherë në zgjedhjet presidenciale që po mbahen në Maqedoninë e Veriut, qendrat e votimit janë hapur që në mëngjes në të gjithë vendin dhe procesi po vijon pa probleme. Në garë për president janë 7 kandidatë, mes të cilëve 2 shqiptar. Bujar Osmani ka përball Arben Taravarin pasi shqiptarët edhe në këto zgjedhje kanë hyrë të përçarë. Do të lidhem tani direkt nga Maqedonia e Veriut me kolegen Linda Karadaku. Linda, të përshëndes, ku je pozicionuar aktualisht pasi ti po e ndjek procesin zgjedhor atje dhe si po vijon procesin zgjedhor në këtë moment që flasim? Përshëndetje Kassandra, ne kemi ardhur në shkollën Liria në Tetov, është një nga qendrat më të mëdha këtu. Deri tani numri i votuesve në rang republike është diku tek 80,000 që kanë votuar deri tani në një listë zgjedhore që është mbi 1.8 milion votues dhe deri tani nuk ka incidente, nuk ka probleme, votimi shkon normalisht në të gjithë Maqedoninë e Veriut, sipas të dhënave që kemi marrë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Ndërkohë un jam këtu me Zulqifli Saliun, i cili është kryetari i Komisionit Zgjedhor në këtë qendër votimi dhe do doja që ai vetë të na thoshte se si kanë shkuar deri tani numri i votuesve dhe pjesëmarrja dhe a ka probleme që me sa duket gjithçka është në rregull. Mirëdita. Jam pra si që theksut edhe ju, kryetari i këtij vetëvotimi numër 1977. Të gjithë antarët e këtij vetëvotimi kanë qenë në ora 6:15 në vendet e këmbo hapjen e këtij vetëvotimi. Pas verifikimit të materialeve që janë marrë nga Komisioni Komunal, të gjithë dokumentacioni ishte në rregull, kështu që është bërë përgatitja e duhur për fillimin sa më me sukses të këtyre zgjedhjeve. Fillimi i zgjedhjeve është bërë në ora 7:00, kështu që probleme teknike nuk kemi patur. Ky vendvotim numëron diku 821 votues, ku deri në këtë moment që po flasim, kanë votuar afër 140 votues, që i bie diku te 17% e numrit të përgjithshëm të votuesve në këtë vendvotim. Po, duke pasur parasysh që zakonisht këtu piku ose koha kur ka më shumë votues është 12:00 dhe pastaj është kjo orari ora 18:00 me orën 19:00 është kjo një orë e fundit ku zakonisht partitë politike përpiqen sigurisht të nxjerrin votuesin qoftë edhe votuesit e fundit. Mendoni që kjo shifër deri tani është një pjesëmarrje e mirë, e konsiderueshme? Po, pikërisht ashtu është. Këtë moment vetë duket se jehona e votuesve është pak në rritje sipër. Kështu që shpresojmë që deri në fund edhe do të rritet numri i votuesve. Besoj që zgjedhjet do të kalojnë pa probleme. Dhe këtu shohim shumë qytetarë që vinë, votojnë, ikin, nuk shohim që ka probleme as me aparaturat, as me qendrat e votimit, pra gjithçka duke që është organizuar shumë mirë nga Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve? Po, është e vërtet. Megjithse edhe kjo shkollë ka një numër të madh të vendvotimeve, se është shkollë me tepër kapacitete dhe ka numër të dikun të 8 paralele janë që mos e vend votime edhe numri i votuesve shumë shumë i madh këtë qendër në këtë lokal edhe është vërtet se probleme nuk kemi patur deri në këtë moment, shpresojmë të ketë edhe deri në fund të ditës. Faleminderit shumë. Faleminderit. Linda, për të mbetur pak tek pjesëmarrja, si ka qenë pjesëmarrja e shqiptarëve në këtë proces zgjedhor? Në fakt, nga jo që ne dim deri tani dhe që kemi parë me sy tanë në qoftë në Shkup, qoftë këtu në Tetov, pjesëmarrja është shumë e mirë, pjesëmarrja është masive me sa shohim deri tani dhe pritet që kështu të jetë deri në fund të ditës. Në fakt, një lloj sfide me pjesëmarrjen dhe votën e shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut ka të bëjë me një vit të largët, që është viti 1999. Atëherë kur i ndjeri Muharrem Necipi, që ishte kandidat për president nga pala shqiptare, nga bloku shqiptar, nga shqiptarët e Maqedonisë, shënoi një rekord historik në atë kohë me pothuaj 160,000 vota të shqiptarëve. Dhe partitë politike këtu në fakt koalicionet, Fronti Evropian në veçanti synojnë që ta arrijë këtë rekord, i cili nuk është kthyer dot për 20 vjet. Dhe në fakt kjo është shifra që do duhej që të shihnim deri në fund të mbylljes së kutive të votimit, sepse është shumë e rëndësishme për të treguar forcën e votës
shqiptare. Nga jo që ne kemi parë deri tani, gjithçka është në rregull dhe edhe për partitë politike apo mbështetësit e tyre nuk ka pasur probleme as jashtë dhe as brenda qendrave të votimit apo vend votimeve. Diçka që është specifike për Maqedoninë e Veriut, të mund ta shihni edhe nga pamjet që kemi nisur nga këtu, është se këtu policia është e pranishme në koridore apo në holle, nuk mund të jetë e pranishme brenda sallave ku votohet, por mund të jetë e pranishme në koridoret, si që janë në këto shkolla, e njëta gjë ishte edhe në Shkup, dhe mund të jetë të pranishme në derë, në obor, por vetëm jo aty ku votohet konkretisht, pra brenda salave. Është ndryshe nga vendet të tjera, përshumë në ndryshim nga Shqipëria, ku policia nuk është e pranishme brenda këtyre ndërtesave, Kasandra. Lindar, kemi përgatitur një grafik që tregon fakte dhe pjesëmarrjen e të gjithë votuesve ndër vite në zgjedhjet presidenciale që janë mbajtur në Maqedoninë e Veriut, sikundër po shohim edhe në ekran, nëse mund të bëjmë një analizë si qëndrojnë këto dhëna, një krahasim, nëse mund ta bëjmë. Eksakt, unë e nisa në fakt me vitin 1999 dhe jo parësye, sepse ky ka qenë viti kur Maqedonia e Veriut ka pasur një rekord të votuesve në zgjedhje presidenciale. Dhe ka qenë shumë e rëndësishme sepse dhe mobilizimi i shqiptarëve në ato vit ishte, siç e thash, historik. I ndjeri Muharrem Necipi ka marrë pothuaj 160.000 vota, një rekord që nuk është thyer dot për 20 vjet. Nëse do të thyet sot, do të ishte vërtet përsëritje e një historie shumë të rëndësishme. Në atë kohë, në 1999, ishte Partia Demokratike Shqiptare ajo që nxori qytetarët në zgjedhje dhe i dha kandidatit të saj këtë numër votash, pastaj kemi pasur një rënje të numrit të votuesve, dhe diku 2004, është gjithashtu një vit kur ka pasur një rritje të numrit të votuesve, të mos harrojmë që 2004 vjen pas 2001-2002 kur kemi luftën në Maqedoninë e Veriut midis Ushtrisë Shërimtare Kombëtare dhe Forcave Maqedonase, kemi marrëveshjen e Ohrit, kemi fillimin e realizimit të drejtave të shqiptarëve përmes zbatimit të marrëveshjes Ohrit. Pra, nëse shikoni në këtë grafik rritjen e numrit të votuesve ose aty ku ka qenë piku ose pjesëmarrja më e madhe, lidhen gjithashtu me zhvillime historike. 1999 lidhet me luftën e Kosovës, ndërkohë 2004 lidhet sigurisht me luftën e shqiptarëve këtu dhe marrëveshjen e Ohrit. Dhe pasaj kemi një rënje të numrit të votuesve. Ajo që ka qenë interesante është që numrin nga numrat më të vegjël të votuesve, të pjesëmarrësve, të mbështetësve ka pasur për shembull Bleri Mreka në 2019-ën, i cili ka marrë diku rreth një numër votash që është pak a shumë i barabartë me atë çka kemi deri tani votues në Maqedoninë e Veriut. Pra, një rënje drastike për një kandidat shqiptar që në atë kohë nuk ishte në fakt qëndrimi i blokut, të gjithë blokut politik shqiptar që bën një marrëveshje dhe mbështetën në raundin e dytë presidentin që tashmë kandidon edhe në këto zgjedhje, Stevo Pendarovski. Në fakt ndër vite kemi pasur president, kandidat për president shqiptar, por që numri i votave që kanë marrë, po themi përveç Bleri Mrekës, ka qenë diku 130.000, 134.000 dhe nuk kanë arritur rekordin e Muharrem Necipit të ndjerë në 1999. Sot, pritshmërit dhe ajo që pret të pak të në fronti evropian, është pikërisht që të arri të kaloj 120.000, pra 120.000, 150.000 është pritshmëria për numrin e votave që pritet të marrë ky front. Po, Linda, dhe për të mbetur pak te kandidati shqiptar i frontit evropian, tek zoti Bujar Osmani, mund të djegim pak prononcimin e tij që ka dhënë pasi votoi në këto zgjedhje. Faleminderit shumë për prezencën tuaj. Uroj sot zgjedhje të lira, fair dhe demokratike. Inkurajoj qytetarët që të dalin në numër sa më të madh, të votojnë si pas bindjes tyre, si pas vullnetit tyre, por të votojnë me qëllim dhe shpres për një të ardhme më të mirë për vendin tonë. Unë mendoj që këto zgjedhje nuk janë zakonshme, janë vendimtare për të ardhme në vendit tonë, për shkak se shteti është në udhkryq, dy opcione janë paranesh,
dhe qytetarët duhet vendosin në për një prej këtyre opsioneve integrimin apo izolimin. Por sot shpresoj fillimisht zgjedhjet do kalojnë në rend më të mirë, qytetarët do kenë mundësi shprehin vullnetin e tyre e vlerësimet do japim pastaj në fund të ditës. Po, Linda, ndoqëm këtë mesaj që dha kandidati shqiptari frontit Europian, Zoti Bujar Osmani, por ndërko ka patur edhe një deklarat nga ana e kreut të BDI-s, Zoti Ali Ahmeti, apo jo? Por sa herë kam theksuar, këto nuk janë zgjedhje do si do, ky është një referendum, ku do të përcaktohen qytetarët e Republikës së Maqedonisë, a janë për Europë, a janë për ardhmëri, a janë për stabilitet dhe siguri të qëndrushme, a janë për rregullim të marrëdhënieve të qëndrushme me të gjithë fqinjët si një detyrim dhe obligim i domosdoshëm për të aderuar në bashkimin Europian, sigurisht një barometër shumë i sakt me një përqindje plus minus që do të reflektohet edhe në zgjedhjet parlamentare rezultati i zgjedhjeve të presidenciale. Po, Linda, nëse mund themi shkurtimisht mesazhet që dha Zoti Ali Ahmeti. Në fakt, ajo që ka thënë kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim, një politikan veteran që bën luftën dhe paqen në këtë vend, është pikërisht që këto nuk janë thjesht zgjedhje. Ky është një referendum që përcakton se nga shkon Maqedonia e Veriut. Pra, do të ndjek rrugën e Evropës, rrugën e perëndimit për t'i thënë jo Rusisë, apo do të izolohet. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Do duja të thosha dhe diçka që ka të bëjë me listën e votuesve. Në Maqedoninë e Veriut etnia nuk shkruhet në certifikata, pra në kartat e identitetit. Dhe për pasoj, edhe në listat e zgjedhësve, ne nuk mund të dimë eksaktësisht se sa prej tyre janë shqiptar. Pra në numrin total prej më shumë se 1.8 milion votues, pikërisht për këtë arsye. Por ne dimë për afërsisht se cilat kanë qenë rekordet historike të pjesëmarrjes së shqiptarëve dhe çfarë presim në fakt sot. I qartë, Linda, unë falenderoj për raportimin e drejtë për drejtë. Kryeministri Edi Rama ka reaguar për reportazhin e publikuar nga emisioni Report i televizionit italian Rai 3, ku kishte akuza ndaj marrëveshjes së Shqipërisë me Italinë për pritjen e emigrantëve. Një sulm ndaj Giorgia Melonit, nukuris të Shqipërisë, e ka cilësuar kreu i qeverisë shqiptare këtë reportazh duke theksuar se në të nuk ka asgjë të vërtetë. Një episod të tmerrshëm dhe të neveritshëm e ka quajtur kryeministri Rama dokumentarin për Shqipërinë, transmetuar së fundmi në televizionin publik italian Rai 3. Shefi i qeverisë shqiptare beson se ky material u publikua për sulmuar kryeministrin Meloni, nga ata që kundërshtojnë marrëveshjen e saj me Shqipërinë për transferimin e emigrantëve. Për momentin përpiqem të besoj se gjithsesi, i gjithë kjo furi për sulmuar Giorgia Meloni në kurrizë të Shqipërisë nuk ishte një mëkat në keqbesim ndaj vendit tim, dhe se edhe përfshirja e shpifjeve nga Shqipëria në Itali, duke përfshirë në punët e shërbimit publik dhe shpifjet ndaj vllajt tim kundër të cilave ai tashmë ka bërë një kallëzim dhe pret fjalën e drejtësisë, ndodhi vetëm si rezultati një lehtësie të padurueshme të qenies që gjithnjë e më shpesh në kohët e sotme, fatkeqësisht, pushton fuqinë fisnike të informacionit dhe shndron botën e së drejtës për lirinë e informacionit në botë të shtypjes së lirive dhe të drejtave të njeriut. Kryeministri është ndalur edhe tek akuzat që episodi vendos mbi sekretarin e përgjithshëm të kryeministrisë, Ëngjëlla Gaçi. Rai 3 e cilësonte atë si një avokat mbrojtës të trafikantëve të drogës dhe i jepte këtij roli një kontekst negativ, çka për Ramën nuk ka kuptim. Nëse për këtë program të shërbimit publik një avokat penal nga një shtet ligjor, i cili si rregull nuk jeton duke mbrojtur shenjtorët, por duke mbrojtur supozimet kriminale ose kriminalët e dënuar, prandaj duhet të sulmohet sikur të ishte vetë një kriminal. Në përfundim, kryeministri i kërkon gazetarët e Rai 3
të mos ngulmojnë në gabimin e këtij episodi, që Rama e quan të tmerrshëm, por thjesht ta mbyll këtë faqe të palavdishme. Ishin edicionin e mesditës, vjoj me lajmet, një sot lirimi i të dënuarve që përfitojnë nga amnistia penale miratuar nga kuvendi pak javë më parë, 700 të dënuar pritet që të dalin nga burgjet, ndërsa 400 të tjerë do të përfitojnë ulje dënimi. Gerta Vasku ndodhet në burgun Alidemi në kryeqytet, në burgun e Grave, kam tani një komunikim të drejt për drejt. Gertat, përshëndestje, pozicionuar në burgun e Grave, këtu në kryeqytet, sa është numri i atyre grave të dënuara që pritet lënë qelit? Të përshëndes Kasandra, në total sipas shifrave paraprake të dhënë nga Ministria e Drejtësisë por dhe nga Drejtoria e Burgjeve, do të jenë rreth 24 gra të cilët kanë përfituar nga amnistia penale. Lirimi i tyre pra dalja nga qelit pritet të nisë në orën 13, ndërkohë që sipas një shifre paraprake do të jenë 15 gra të cilat do të lënë qelit e burgut ditën e sotme duke filluar nga ora 13 dhe në vijim. Ndërsa në ditën e vijim do të ketë gjithashtu edhe gratë të tjera të cilat do të lënë qelit e burgut. Është një shifër pra 24 cila është dhënë nga paraprakisht nga Ministria e Drejtësisë, por vijojnë ende të bëhen kalkulime dhe pritet që kjo shifër të rritet më tej. Është në total mbi 700 të dënuar në të gjithë vendin, të cilët kanë përfituar nga amnistia penale e miratuar në kuvent pak ditë më parë, të cilët do të lënë qelit e burgut në të gjithë vendin. Aktualisht pranë burgut të Grave në zonën Alidemi në kryeqytet që herët në mëngjes kanë nisur të vinë familjarë të cilët presin që të dalin të afërmet e tyre nga burgu i Grave të Alidemit të cilat kanë vuajtur këtu dënimin. Konkretisht sipas kritereve të grave të cilat kanë përfituar nga amnistia penale, janë bëhet fjalë për ato gra të cilat janë dënuar për veprat të lehta penale, siç është mashtrimi, aksidentet rrugore apo edhe veprat të tjera si vjedhje apo veprat të tjera penale të lehta. Përfitojnë gra të cilat janë mbi moshën 50 vjeç, pra gjithashtu nga amnistia penale përfitojnë ato gra të cilat janë dënuar deri në 4 vite burgi ose ju kanë mbetur deri në 4 vjet burgim. Bëhet fjalë për të gjitha veprat penale të cilat janë dënuar me vendim të formës së prerë. Pra, nga amnistia penale sigurisht nuk përfitojnë të dënuar. Po, është një lirim i cili do të bëhet me faza, konkretisht ditën e sotme pritet që 15 gradë të lënë qelit e burgut në burgun 325 të Alidemi, por në ditët në vijim do të ketë edhe gradë të tjera të cilat do të lirohen. Paraprakisht është një shifër 24 gradë të cilat kanë përfituar nga amnistia penale, por si që theksovat, lirimi tyre do të bëhet me faza pra dhe në ditët në vijim si pas kritereve të cilat janë përfituar nga amnistia penale e miratuar në kuvent pak ditë më parë. Të falenderoj Gerta për raportimin e drejtë për drejtë, ndërkohë nga burgu këtu në kryeqytet do të zhvendosemi në burgun e Rogozhinës, aty ndodhet kolegu Ervin Leka. Ervin, përshëndes. Sa të dënuar pritet që të lënë qelin sot në burgun e Rogozhinës? Ju përshëndes, në fakt si pas për logaritjeve paraprake, për shkak se në komisionet e burgjeve pra vjojnë që të ketë ende të dënuar që pritet që të marrin dhe të përfitojnë nga kjo amnisti, nga për logaritjet paraprake të konfirmuar edhe nga Ministri e Drejtësisë, kemi të pak të 180 të dënuar që ditën e sotme do të lënë ambientet e burgut të Rogozhinës, pra dhe do të përfitojnë nga amnistia dhe falja penale. Në fakt, në total janë 3800 persona që tashmë do të përfitojnë nga kjo amnisti duke ulur dënimin apo edhe lirim të mënjëheshëm, ku të paktën janë prologaritur 700 persona të dënuar në total që do të përfitojnë nga falja e dënimit, por ky numër pritet që të rritet të paktën sipas njoftimeve pra dhe informacioneve që kemi marrë nga ana e drejtorisë së burgjeve, por edhe nga Ministria e Drejtësisë, për shkak se po prologariten, pra siç e theksuam, edhe komisionet priten që të miratojnë edhe kërkesa të tjera në bazë të ligjit tashmë të miratuar që do të ketë edhe përfitues të lirimit nga institucionet e vuajtjes së dënimit, ku vetëm këtu në Rogozhin janë 180 persona dhe ky numër pikërisht pritet që të rritet. Vetëm pak moment më pas do të kemi edhe ministrin Ulsi Manja që do të paraqitet në ambientet e burgut të Rogozhinës për të parë procesin pra e lirimit dhe përfituesve të amnistisë penale, sigurisht shoqëruar edhe nga drejtori i përgjithshëm i burgjeve, ndërsa kemi mësuar pra se ky numër
pritet që të rritet nga momenti në moment pikërisht pas komisioneve dhe verifikimeve që do të kryhen nga ky burg, ku do të jetë pra numri më i lartë në të gjithë territorin shqiptar, pra pikërisht burgu i Rogozhinës, ku do të ketë numrin më të lartë të liruarve dhe personave që përvuajnë dënimin dhe që tashmë do të përfitojnë nga amnistia penale. Dhe lirimi i tyre pritet që të nisë në orën 13? Pikërisht pas daljes së ministrit Ulsi Manja nga ambientet e këtij burgu, pra burgu të Rogozhinës, do të nisë edhe procesi i lirimit, ku momentalisht para ambienteve të IEVP-s së Rogozhinës ka 10 familjarë të cilët po presin të afërmit e tyre që vuajnë dënimin në burgun e Rogozhinës për të liruar pikërisht nga përfitimi i amnistisë penale. Të falenderoj Erbin për gjithë informacionet që përcollën. Kemi mbritur në fund të edicionit mesditës, të tjera zhvillime mund t'i ndiqni duke klikuar në web faqen abcnews.al, abcnews mund t'a dëgjoni dhe në radio në frekuencë 105 FM. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë ndajemi këtu.